Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Vëllezërit Veshaj festojnë sot 27 vjetorin e ditëlindjes. Në këtë ditë nuk ka munguar urimi i miku të tyre më të mirë. Pak pas mesnatë, Elgit Doda ka postuar një foto me Romeon dhe Donaldin duke iu dedikuar disa fjalë. Kështu do të qeshim dhe kur të jemi 80 vjeç, gëzuar ditëlindjen ndjem të mi, ka shkruar kantautori krahas fotos. Kujtojmë që përveç miqësisë, Elgitit e dyqja kanë sjellë dhe bashkëpunime së bashku. Picasso ishte bashkëpunimi i treshës që bëri më të vërtet bujë. Më herët, Elgiti mbështeti Donaldin gjatë gjithë rrugëtimit të tij në shtëpinë më të famshme në Shqipëri.